Gjykata e kalon në burg Xhemal Lokën, i cili nga prokuroria akuzohet se ushtroi dhunë fizike e psikologjike ndaj gruas, e cila i dha fund jetës pak ditë më parë. Në seancën me dy herë të mbyllura, i kërkoi mas më të lehtë duke u shprehur se ka 4 fëmijë. Mësuesi se ka mohuar të ketë shtyr bashkëshorten e tij Bedrie Loka drejt aktit ekstrem. Me gruan kemi patur debate si çdo çift, por nuk e kam shtyr drejt vetvrasjes. Nuk isha asnjë arsye. Një ditë para ngjarjes kemi dal familjarisht dhe kemi pir kafe në një lokal pranë shtëpisë. Por fëmijët në dëshminë e tyre në polici kanë rrëfyer konfliktet e rrëpasershme. Madje që në fillim të vitit 2023 përplasjet kanë qenë edhe më të shpeshta. Disa prej këtyre momenteve janë filmuar nga vetë miturit. Jashtë seancës nëna dhe vëllai të akuzuarit kanë mohuar dhunën. Po zemër i këkër, qafsha ti, qafsha mu. Madje gishtin e fajit e drejtojnë të vëllezrit e sëndjerës, duke shtuar se edhe janë kërcënuar. Na kërcënojnë se do të vrasin, do të marrin hakmarrje. Gjakmarrje. Prokuroria në deklaratën për media thotë se nga deklarimet e marra familjarëve të sëndjerës, si dhe nga këqyrja e telefonave celular, ka dyshime të bazuara në prova se Xhema Loka ushtronte dhunë fizike dhe psikike ndaj bashkëshortes.